Faleminderit publik. Faleminderit Jeriko. Faleminderit batalioni Atlantiku. Faleminderit publiku. Faleminderit profesoreshën nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Vazhdojmë emisionin, erdhëm te quizi, sonte kemi finalin. Para se të shkojmë te finalja, duhet mi falendëruar sponsorët. Barceleta sonte s'më kallëzojmë hiç, se s'keni pru. S'keni pru, se normal dogana të anaj të këne, hin kamionat anaj, i Barceleta sun pibini në zezë në për dogana. A kamionat sa për muin, për de, 2 euro, dogan, 600 milion euro në kamion. Këta një Barceleta, keni mujtë mi fshej Barceleta në këtë gjepin e vogël, të oman. Edhe më më ta zonë, thua kom për veti, për nevojat mija, se kom për trafikim. Që shto për nëzërshin ata, zhip se spekesht një sonë të nështa, jëm ka ju dok nga shumë serias. Që ka me drita, që e pot pak ma heret, është që shka më u dok, kjo ndërtesa e Altrejdit, që tu përmi në vetërnik, kajtë Prishtina shijet si këto vijat e dorës që i kena, në shuplak dorës, edhe thotë kjo kompleks përveç që ka interes të mirë fillë për banorët të drejtoj një jetes luksoze dhe sa më të letë, thotë ka me mjedis të shëndeshëm dhe gjelbreme cila për cjellit dhe në urat lidhse nga njëra lamel në tjetërë, në më thonë ndërtesat, me ur lidhse, mës me zonë shqiru bura në të këtë luft taksisene, një detaj mjaft interesant dhe karakteristik me banim, po, si nuk rëmë në përbotën, e civilizuar, ka kopshte për fëmi dhe hapsirat përbashta për rekreacione, e vërtet, të gjitha kushtet esenciali janë të plëcuar si pas standardeve evropiane, që do sjellin për ju një frym të rej, sikur në Evropë dhe vendet tjera të zhvilluara në botë. Këtë to i ban Altrade Center, së bashku jemi të lumtur. Faleminderit shumë Altrade. Art Motion ju kallëzova, ju pret për pas kualitetit, ju pret BMW-a, ju pret BMW-a, kjo është katalogu i Altrade-it, që i përmbahen rigorozisht, bile-bile ma mirë se në katalog, Art Motion e BMW Televiziona, Prince Cafe, po tri në një kandidatve në fund kvizit, kujto manitja ja, po, Chocolata Rubito, prodhemi joni, Landa por në Belgjik, prodhot tu, mas në japet, në për Kosovë, ka do në përbot, shqiptar i pari në Balkan. O, Rubito, Chocolata, ekstra! Gjemil, ma e vetën mas në i hajmë, krenjoqëm. Prodhuar me dashurin nga BBF kompani është, prodhemi joni, jo alkoholike, pije energjike, të ndronë mendjen, të ndronë gjendjen, emnin e ka simpatik, Pit Power, prodhuar me dashurin nga BBF kompani. Faleminderit shumë. Vesh të alaki pak që shpirt, edhe pithirim kandidat të kuizit, apo kemi me folë, basi që folëm me publik, kemi me folë vesh pak, ha? Ka dole të alogi shpirtit në vërë që dësate kësurim të volë. Sa atje muzikë, mase djel atje në lufta me yyyy. Po, vishë ma kanë falë shajnë e bukur. Ganiu, Hilmia, Hilmiu, Urani, Vuthjani, Smeta, ha? Ha, bima që atë dhoratë, hecë. Ko është? Ju më bima dhoratë. Sa ma arë fër mikrofonin, neve nuk në nërvëzëm. Fillimisht, deshta mjë falendru që keni pranu tjemë ergoterapeutat në misionin e juvë. Falendirit. Një informat shtes që këj mujë është mujë botërur e ergoterapis, edhe jemi në aktivitetet ndryshme për promovimin e ergoterapis. Po. Jo rasisht e kemi përzgjedhë misionin Oxygen, pasi vetëm është edhe më i shikumi në trojët shqiptare, e kemi bërë këtë arsye që me bo promovimin e ergoterapis për mes ti emisioni. A mund është tash edhe me fjellë, edhe ma popullore mi kuptu nga, tamon, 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 shko është që kjo? Ergoterapia. Shqipë dhla. Okej. Qështë e kemi supe i profesoreshës dhe janë. Ergoterapia është terapie punës për persona me aftësit ku vizumi botë pavorur, që është për gjithë diagnozat, për gjithë grupë moshat. Nuk kem dalime se i përket gjinis, moshës, ajo djetë, pa diskutushme, do më dojnë, qdo kush që ka rastësisht në afsi pak ma të kufizuar se të tjerë, ju e keni zgjidhe, nivel shkencora, po, jo me qira, me kësi selbe. Po, kuftohet. Jo, për du më folë për
nivel shkencor, kush kaksi dhe të drejtohet te ju, apo? Punoj me diagnozat të ndryshme, sindrom Down, autizm, paraliza cerebrale, aksidentet ndryshme, me veteran të luftës, që punojmë si ergoterapeuta, me që rregullime mendore shumë diagnoza ndryshme. Me një fjallë, çdo person që ka nevoj për dikan tjetër, na mundomi që ato me bot pavoror që mos me pas nevoj për askën tjetër, për vetë kujdesje, produktivitet në kohën e lirë. A kushton shtrajt kjo? Po pra, a është shtrajt? A du të më pagu shumë? Seancat janë 5-10 euro për këto, po varsisht edhe pe gjendjes ekonomike. Do më thonë, aty ka mas ne vjen humanizmin pytja, qësh mu lajmëru të ju? Ne gjindemi një kolegjin Heimerer, ku mojmë edhe seancat ergoterapeutike pe profesionist ergoterapeutik, ku i ofrojmë të shërbime. U kry, faleminderit shumë. Edhe diska tjetër, po eftoj bashkë dhe kolegun edhe se i përket drejtimit për edhe nga pesha, një dhurat për ty. Hajde kështu të cilë, se s'ki nevoj me hec. Ho, barbur. Mashallah. Mashallah. Edhe këne e ki barka, këne e shminin. Ja, shminin. Si dihet, marë, nuk i dihet. Veç di shka me shtu, jem të bo gorë, se cili pe e kalen një një tjetëre. Fitnisin në pa, në shka du. Edhe të reshja atje. Me bo mi rëshu, oj, lidhën që mi li arëshoj, he? Jo, ma. Aj, Gjemili, ku të shkon me hongër buk, të ljup ty për rëmojtë. Maj vogëli. E maj vogël e ti me mikroskop për duka bët këqyrë krasi për Gjemilin, jo më. Lësim, Blertoni fa një fa ndërim shumë të madhë, po për shkak që drejtori i kolegjit Helmera nuk ka pas mundësi me orë. Semer, a ku më nejmë i shenë tjetëra? Jo, për shkak të angazhimeve, du me të adho një mirë njohje. Shuj? Nëmën të kolegjit, adhe nëmën drejtorit, Petrit Beqirit. Shë basa. Kemi shpicën speciale për mirë njohje, falim dhe e të drejtorit. Falim dhe shumë apjuve. Falim, që aty është ka? Njëna për këtu është edhe broshura ergoterapis, për gjitha ta që dojnë me kuptu ma shumë se qka është ergoterapia, gjindet brenda kësoj broshure. Okej. Gjithashtu, me ndimin e profesoreshës Dajon, na kemi edhe disa majica të ergoterapis, që po besoj se ka më të bo, se kemë provu edhe unë edhe kolega. Po, po, po. Mësë u kanë gjitë bërë, ke këtu parfumi? Ja, mjerë është. Super, qeter? Êshtë edhe një majicë qifte, edhe fletore pjesa e promovimit. Ma hongër e sa më mërbur. Kemë hindirë. Po fërë e kini hongër ju, ka i një ardhë. Falim derit shumë. Falim derit. Që përqoj që atje. Falim derit. Kja, përdoret, adin ku s'din me fol, njëj, kështë e përmëndoj, faktikisht, nga nuk di me fol, moderator, shiko, po ti bën kullu anajsan, kështë e bashkë qatere, finalja kuizit 4 jafte kalura, njëra i shqit në Barcelonë, e këshin blej. Kush mungon notarja, notarja, nuk përkallzojmë krejt e ka arsytimin e fort, se s'ka mujtë marë një farë intervenimis. Dishka, mirë është në shëmirë, tonat mirat, tash asej mbetet veç me bot tifo për njërë nga. Iftojmë një skenë, Gresa, Majlinda dhe Zylla. Profesoresht, tash është kuizi, tash është kuizi. Prezento, Gres. Për shëndetje, unë jam Gres Pohio, garuse e në klubin e karatejës Katona nga Gjilane. Karatiste. Gres, mirë, okej. Kse e apitut është? Jo. Majlind, prezento e emnin, bile. Unë jam Majlinda Abozi. O, po, vjen nga? Jam pjesë skuadrës M-Teknologi, Prishtinës. Velibol. Po. A basketbol? Volejbol. Qa është, velibol. Edhe përshkojmë te? Zylla Kadrio. Po? Pashtë të lojtore e volejbolit, të klubit volejbolistik Skënderaj.
Qysh jeni shtash zyl në raport me... Njo me njo. Apo, ah? Na jena fitu së të kupës, kundër Prishtinës. Thuje pak masi, na jena fitu së të kupës. Për mi bu nërvës të ose e mu në dhe në kujzë. Këta na kanë mujtë neven. Aha, këso, e në finale, ha? Bon pak ma me shpirë se e kopë këtë e tralën. Na jem pjesë e finales. Qa është të? A për do gurin që do në mjahi, kom puna që mu shë bishti. Ne kandidat i kemi 5 pytje tepër, na dojmë mi bo 5 pytje në publik dojmë mi bo. Pytin? Se jo, live. Ja nisëm grejsë, qëtë si ju lutëm. Sa pole ka to ka? Veri jo, do me thamë 2. Sak, 2, tha. Kush, dëgjëme me, kush e za vendin e dytë, jo të parin, vendin e dytë në ngarën e vrapimit në prallën Lepëri dhe Breshka. Për ti që në lidhë Lepëri dhe Breshka, kush e ka zonë dytin? Lepëri. Pse? Se Breshka ka ime në ranshpe. Ja ka full gjohë me Lepëri, ka fërna se ja ka loj. Lop, lop, si Breshka mo. Sakt, gaz, gaz, është neoni apo litiumi? Neoni. Neoni, sepse litiumi është metal në dërmat letit. Cili kompozitori famë shumë botëror ka inicialet? J.S.B. Johan? Johan? A ka e në qështo? Johan? Dhe me këbjem një në këtë shkurt. Bëh! Bëh! A kjo konë ma dinamikë, a? Pësi si i tratë. Jo, qëtash, qëtash. Kaj tu e sekreti muzikës? Që qëtu? Qëtash edhe mi pas ditë e tranjove, kaj qikë? Johan? Spedin, a? Johan. Johan. Sebastian Bach. Okej. Cila është gjuha zyrtare në Kamerun? Kamerun. Qfar gjuha zyrtare mundet me pasë shteti Kamerunit? Kushe din? Ta që është të anglisht e frangisht, dy gjuhë zyrtare. Kamerunisht. Kamerunqe. Sa ma vjetër, aq ma mirë. Është shprehje për verën, apo për pranverën? Vera si pije. Për verën. Pranvera jo. A takon na pranverën e bardat ku që? Sakt. Cili qytet nuk është Buzdetit? Shëngjini apo Berati? Kush sështë të deti? Berati. Bravo! John Adams është presidenti i parë Amerikan që jetoj në shtëpinë e bardhë. Cili president nuk ka jetu në shtëpinë e bardhë? Nuk ka pytje e fështirë. Ska kujës që së shti Amerikë? Se harrojmë në erën. George Washington? Bravo! Se me njëherë John Adams i vjenë mas John Washington. Sakt. Si quhet roli kryesor i femrës në një opera? Në një opera, qërë ka emën e Aqika që delë të thonë kjo ka roli kryesor, po e ka një emën. Qërë që quhet? Johann Sebastian Bach. Urna. Samirë që s'pidit kjo. Au. Ta është dhe vokti edhe ty, jasaj mi thonë Samirë që s'pidit kjo. Se dila? Ty shukë zufa. Si quhet? Prima dëna. Prima dëna, dhe me këzoja, por. Cila është gjuha zërtare në Kambodgja? There Pol Potin në telefon. Po asha ka maruaj. Po, po të vjetin, bëtho. Me bo mi dit,
çka ka udhëheq Pol Poti, mund është mi nxerr gjuhën. Nuk e din, ndash për të presin, deri sa të hinë Kosova në Evropë, dhe me 2200-shin, ti nuk kemi dit. Kush e din? Më sigurisht se keni një pyetje, as Ilberi e këta që dinë gjithë. Ja. Khmer Rouge, u kone organizatë gjuha Khmere. Kjo a ku pas drejt për drejt më smi ditë. Një nja bona. Kur gjithë si ku pas e, ku më të botu. Vesh që jam e drenitë, sa. Ja, veç që je kundërshtare e dy kundërshtareve të mija. Ska këtu drenitë, mësë në bonin në dasi, se bëllë në kam do. Kush është më mirë në një kongë popullore, a oma, a bia? A ma. Më konë, që i ka të zynë gjoa? Se du të më pritë sa të bëtë, e më dha jo. Sakt. Dytetori, ditëlindja e Mahatma Gandhit, festohet si dita ndërkombëtare kundër dhunës apo kundër dashurisë? Fest ndërkombëtar kundër dashnisë apo kundër dhunës? Kundër dhunës. Normal. Kosovë po, kish bo. Mahatma Gandhi, sakt. Ata që shpikin, aeroplanin, a ishin vllazën. Sa vllazën janë këtu? Hajt, ta mërë mene, sa, në konë, sa këta vlazit që këllojnë a motrat a sa? Dë vlazën. Pi njone, pi babe? Po, edhe mbi emrin e kam postë rajt, amo emrin së pun kujtojt i asronet. Bravo! Vilburi me Orvillin. Rajt. Ta shërëzuan. Sa ka pas njumën e komës Vilburi? 45. Rënë është. Se atë vjesona. Cilat oqeani i lidh kanali i Panamas? Kanali i Panamas, cilat oqeani i lidh? A e konë Panama në herë, profesoresh? Panama. A ke qenë? A të e për të kujtohet që në shku ata? Amerikanë, që i thejka i Noriegës, shumë më mërë Amerikanin, a jo që, shumë më mërë së qytetarë jemi, Panamës. Vishë u bo nervazit ditë. Kërë kërëtore Amerikës, a e gruja vetë ata bëj, kësi njëri, o njëri, se atje i thoi burit njëri, si të ne, o njëri ata bëj, këfar kofër bësë më bo nervaz. Panama, e kanë marrë dhatë, qytetarën Amerikanë nuk unë i cilje, se e mes të bojmë të madhe, edhe e ka morë edhe kryetarinin e Panamas krejt me veti. Hadë edhe ti, klop, je 10 vjetë në burg, ta shkë në shumë. Ku jemi? Cilat oqeane i lidhë? Nuk ka i gora më Amerikë. Cilat oqeane i lidhë? Ha? Panamas? Ha? Nuk ka shpytje fështirë. Do më thonë, pi oqeane, qështë jetu në tu me shoqe, vam. Shkojnë me shoqe, onë sa mirë për këthenë me shoqe. Nalëshë në Panama, pasha për kajtë në projje. Dhe të pjo qanët në tjetërën, ciltë. Në ka për të fështje, po e ka tutë është për fjellës Panama. Nëse edhin ku është shteti Panamas, edhin edhe këto. Nuk edhin. Kush edhin? Atlantikun dhe paqësorin. Në Amerikë është. Cila është gjua zyrtare në Ghana? Pa për shprima, leni finale është. Pyetjet bukurësit djeksta. Ghana. Kërë qytet Akra. Jo, a? Okej. Kushe din? Anglisht, anglisht, e okej. Regjia, ta shonë për jaboj pytjet publikut, jënë 5 pytje. Jënë 5 pytje e kretë kandidatëve ju shtoni ka 20 euro. Du më thonë, një pytje është 10 euro, mas i kemi 5 pytje, bojmë 6 pytje këshe i bona. Veç ti, asi, monocikli është mjetë lëvizës me sa rota? Me një, okej, sakt. Po ju pare falë një qikave, apo, publiku. Në trotuarët e cilit qytet gjenden yjet rozë të Walk of Fame.
Hollywood, sakt. Si quhet tuneli që gjendet në autostradën që lidh Prishtinën dhe Durrësin? Kalimashi, bravo publiku. Albatros, a është shpan, a është peshk, a është insekt, apo është zvaranik, se që mili pe kesh? Albatros, shpan. Ka dhe një im duket. Cila, numër 5, cila është gjua zyrtare në Jordani, në Jordan? Bravo, arabishtja, u kry. A ju shtu qikave, trijave ka 20 euro. Zane që i kini dit ju, publiku ju një mëjë si një sportiste. Publiku është lojtari i 7 në veli, 7 në veli, në karate i dyti. Hajtë rezultati bashkojmë seri se ta shkom ju bu anketen. Do më thonë, zane, a, ka 50, fill, pi 30, 50. A ju thatë publiku të falim djerit? Pse s'po shkanimi për qaf? Kushti falen këtë kriz 20 euro, 20 euro, 60 euro? Mas mjë njës. Qëka pas ka fitu shumë? 4, 0, 0? Suho, s'ka okej. Anketa, a duhet të dënohet dikush për fryrje të listave të veteranëve? Këtë pytje në portalin Oxygen Press. Pik info, e keme qitë me rastin se apërshtasin Musafirit, se radhe apërshtatën Musafirit të batalionin Atlantiku. A duhet të dënohet? A kanë thonë po, a jo, mas ne përqindjen. Shka ta mërmenja, Gresa, kanë thonë që po. Po. Po, Majlin? Po. Po, Zyl. Ju, shka mëndoni personalisht? A është marre për ata që pa kontribu, pa o shku në luft, me marrë penzion për këti popli, fukara për këti shtetit lëth? Po, pa tjetër. Duhet më dënu? Duhet më dënu. Sa përqind ta mërmenja e popullit kanë thonë që duhet më dënu? Kujdes. 85%. 85%. 90%. 90%. Zyl? 91%. 91%. I, sa mirë, pople, e pople, o s'ka fajbre, pople e din, bre. 94.8, poplet kanë thonë që duhet më dënu edhe kush ka nënshkru dhe kush u shku me lypë. I fitohë dhe ti 20 pik, me mërit, edhe ju bolë me nutë, po ju kini me nutë që edhe veteran të rejshemi, ju nëhi kanë votu, kanë thonë joa, po këptat, po veteran të rejshemi nuk lezojnë për tole të mira, që fare kemi në serios të bukër, lezojnë kësi që rajtë, kështë që, që të është gabimi juj. 20 pik, shtoja, a shkoj me fotofinish pyti me ju dyja? Po. Së përshkoj me njëherë me shorta, po, që të si zylë ti rejsh lirë, ki qef me tranë finale në asociacione. Të dyjat gjilangjike. Jo, se paskëm, jo, se, o kryu, bravo regjia, se kam fotofinish pytjet. E kemi lojen, tri temat e kemi, tri temat, më falni, që ka dole, truo këm, del kabla dhe mu kërë. Unë e pa kabl, tu jetu që sa. E pare zgjeth temat? Ilber, mërë një numër që aty, nëse bje numër tek e zgjeth dhe para, ti nëse bje, vish me sy, psheli, sy, vish për short të kepi. Shfa numër e kë? Dë, e dyta zgjeth temen, e treta. Dëgjoj tema, tema parë është alo, alo. Tema dytë, kë e kishte kundërshtar. Dhe tema tretë, organizata komëve të bashkuara. Alo, alo, ka të bëj me telefon dishka. Kë e kishte kundërshtar, japim në emën, në ekip, ku ta dijim në atje. Dhe për o këbën, kur u thëmelue, pse, sa veta, ku me di qka ka. Mu i bilezu, po përdu më bëjë interesant. O këbën. O këbën, që që? Alo, alo, apo kë kështë e kundështar? Alo, alo. Kë kështë e kundështar. O këbë, sa është numri i antarve të përhershëm në këshillin e sigurimit? 5-10 apo 5-10? Sa shtete e në antarve të përhershme, se këta qërë të ndrohen? 5. 5, bravo, Zyl. Numri antarve të këshillit të sigurimit, të përhershëm njën 5, pyetja nëmër 2 është ashtë kjo. E sa është numri antarve të përkoshëm që jënë? Sa ta mërmenja? 5, 10, 5, 10, 20. 190 shtetë janë këjtë antarësune. 193? Në të antarësune. 5, 10, 15, 20, njërin nga këta 4 opcione.
Se ndronë, po kasa janë... Po kuptan? Pasun 10. Jo, 10. Kush e diti që t'ja 10 që tha? Une. Bravo. Cili, për cili shtet vjen? Sekretari General aktual i OKB-s Antonio Guterres. Shkata mërmena për kajtë është? Antonio Guterres. Gërëm për gërëm, për të thonë. G-U-T-E-R-R-R-S. Një shtetë dush mi thonë. Në botë është shteti, besoj që t'një mova tepër. Guterres, po më duket spanjallë. Jo! PD, filma serial, Alexis Sell, ja. Portugez. Alo, alo. Si quhet sistemi operativ që përdoret tek telefonat iPhone? iOS. Ajo, po thuj, mës në vetë që tërsan, se për që si iOS, sakt. Në vitin 1876, që shimi konë të nëjtë, na? E ka shpik dikush telefonin. Emnin bi emnin. Kush e ka shpik? Kush e ka shpik të telefonin? Lujma, lujma, shtatin, halala, du. Po, po. Po. Do më thonë, a ki kuptu pytin? Po. Ka të bëj me telefon. Emnin. Ose mbi emnin. Ose të nëjë shokit vetë emnin, bide. Nuk e di. Kur e ndin, ki më thonë, u e kum dit. Kush? Qyar për smedel mull në publik. Publikun e veta. Bela, këni, Aleksandre. Ku jena mërë? Gabim. Cilët ishin ata dy president botëror që kishin në dispozicion telefonin e kuq është quajtur. Telefoni i kuq. Po, që është përdojë. Ka qenë John Kennedy me konë. Shukon ka bo t'i farë lufte në kubës t'i shka. Njoni ukon John Kennedy. A i qetëri ka marrë bitut. Ta kanë thonë, anë edhe hajde, edhe apjën tut. A i qetëri ku shukon president i një shtetit tjetër, emrin. Ajo ko një Rusis, bashkibit sovjetik, po emni përmbyllë. Që ka pas emni? Këto e më pytje pak shtira për ju se e një rinip, mi po jenë kuiz. Edhe ata në publiku në shpilun. Fatë, u, qështë spidin kjo Leonid Brezhnevi, një thone, morë, repertoje. Me kënë ka folë John Kennedy. Nuk e di. Ta është kopin ata në shpjetur, që shbërës përdi përdo, vishë bërës djemë vërko me thona e me vetla. Për kënë, me kënë, keni e di? Me kënë, telefon, bashkipë sovjetik. Kush e din? Nikita Hrushqov, se po na i gara për bërës djevin, se bërës djevi kuar masti. Mirë. Kë e kishtë e kundështarë? Cilin komptare e kishtë e kundështarë komptare franceze në finalet kupës së botës në futbol në 2018? Franca me Kroaci. Me Kroaci. Kush ka fitu? Franca. Sakt. Kë e kishtë e kundështarë? Floyd Mayweather në meqin që mbajt me 26 gosh 2017 në T-Mobile Arena në Nevada. Ha! A pinje Floydin? Po, po, pedi edhe... Aj, bokseri, që shë pata e konë me që i famë shumë shumëj, nëse të kujtohet? A është aj që hesë që shto? Me Gregori. Me? Me Gregori. Bravo! Ma ta, MMA-ja, të tranofshin. Se për më njën për më vjenë. Conor me Gregori, për dini aj, UFC që lunë. Sakt. Kush ishte kundërshtare e Odete Gjufrida
Giu Frida, për ta lexoj gjem për gjem se po tut na është Gjifrida ku më di çka. O dete, Giu se po provojmë ngudh aty çu shpill aty që ta lexon Google-i po ka hapi ja futin edhe ata. O dete Giu Frida. Kush ishte kundështore e qësej Odetes në finalin e lojave olimpike Rio 2016 në judo në kategorin 52 kile? Qëke Odetja kona ka pas kundështore në finalet të Rios? Majlinda Kelmendi. Po, pra. Majlinda Kelmendi. Shuj se për të mundëzhe situata. Regjia, Gresa 80, Zyla 80, Majlinda 60. Vetëm nëse e qëllon. Lojnë me numra, barazosh, shkojnë fotofinish pyetje. Për ndryshe, jak njona për këtyne vëdyjave gjithqysh jenë në finale. Qitash, me bomi u barazu kjo, krejtë në ndronë situata. Duhet edhe njëherë mu majtë një mbledhje në parlamentin e Kosovë, se shkojnë a këta ministrat se kanë ëthjem zyrtur. E, tash e para janis, cila ke ma mira? Ilbera dhe i numër në zërre. Për numër tek, ti janë njës lojës e para. Për numër tek, e para. E dyta, te loja me numër, o ma mirë më konë e dyta. Se më bonë bukur dërtopë, ti e treta. Loja me numëra, njësja. Gresa. Një, dë, tre. Një, dë, tre, njësja dhe? As një i qëllun, as një i fiksun, shumë mirë për ju. Zyl? 4, 5, 9. 4, 5, 9. Dëtë qëllun, as një unë vënd. Majlind? 4, 6, 9. 4, 6, 9. Një i qëllun, Gresa. Qetësi ju lutëm, falim dhejtë për qetësin. 4, 7, 8. Fa, 4, 7, 8. Një i qëllun, një i fiksun. Zyla, profesoresh, api kupton këtë loj? Qëta jo, a? Spjegoja, api shenë të nëjë njëri që e gjysa jo të me folë bëllo. Zyl. 7, 4, 5. 7, 4, 5. Një i qëllun, një i fiksun. A, bënë mjarë shuj kontrol vetit, Gresa, pi fillimit. Kur ke thonë një dytë ratë, kom thonë asë një i qëllun, asë një i fiksun, Zyl, 4, 5, 9, a kom thonë dytë qëllun? Po. Në 4, 6, 9, a kom thonë një i qëllun? Po. Në 4, 7, 8, a kom thonë një i qëllun, një i fiksun? Po. A i keni qështu? Po. Dhe në 7, 4, 5, një i qëllun, një i fiksun? A kom thonë qështu? Po. Unë e meritoj një medalje të artë nga shteti Kosovës dhe i Shqipërisë. Majlind. Vëqëpër. Majlinda, ma bo me fitu këtë loj, fitu 20 pike, barazor në rezultatin. Që s'na ka ndodhë hala, është dalë interesant. Zyllë gjithmonë edhe këtu dush me shenua, po kuptan? Evidenca se t'ni mojnë këto. Në gjithë numër dush me shenua, evidenca. 7, 4, 8. Tha, 7, 4, 8. Dytë të fiksuara, Gresa. 5, 4, 8. 5, 4, 8. Qysh për jabon që mi u dok leta, ase mi u dok si sukses që për eliminohet, hajt. Bënë pak aktore se sportista, du në më kone dhe artista. Ati që mi u dok, ase mi u dok, dhe thonë e vetë me veti, shqyqyr që pas në hupërë, se për mi kesh mi largu për skenës, apo kuptën. Ja, dhe mu po mi janë keqë. Zbukuroja dhe diqysh me thonë fatë bardha ti, e ki jetën për para, ta shkënaq që shatje me ilberin e këta në banak të unë, nëjtë. Shqyqyr që pullit. Shakon vëntonin. Ta me shumë. Ti pa në fakë bëj shqipën. Shumë. Gjina i zotë. Majlin? Gresë, që shpini mënë këse me shka? Gjilangji kena të dyat. Ha?
Gjilanxhi ke 92 atë. Gjilanit apo, domethën? Ti çu shpëndijesh që ke më largu? S'ka lidhje, s'ka lojës. Çu shpi lan, çu shpi shan këto dyja, domethën më do këtyn si dënim to që kanë më vazhdu. Sa pi u tha, po dhimën. Ju, ju uroj sukses të dyjave. Po pa po dhimën se po rrini ti këtyp pa kënaqesh atje për të eliminuar. Ju. Tash duar tërkitje sportive për Majlindën. Majlind, faleminderit shumë. Që dora shkorri me ata shokë, se në fund kemi na u bashkan gjitë. A heci më dhe lanë kretë? Për rri vetëm, sot të përja bëjt do pyjtje vetit. Këthejmi pas pak me asociacione të akshyrim, apo fiton Gresa, apo Zyla. Po dhe Majlinda është luftetarë, po ja që fati ishte në anën e dy okupatoreve të Majlindës. Du të mi marrë me të mirë, du të mi marrë me... Shreja qenin ato të shore, Tilber, në të hutohet me ta. Këthejmi pas pak.